Nuk shenjë të nesërme të sigurt pa opozitën në zgjedhje. Majlinda Bregu është e bindur se mos pjesëmarrja e PD-s në zgjedhje do të dëmtojë të gjithë. Çfarë ndodh këto kohë këto ditë në Shqipëri është ajo që asnjëri prej nesh besoi në arsyetimin e vet më normal nuk e kishte parashikuar që do të ndodhte. Sot në rrezik të kërcënuar në një pikpyetje shumë të madhe është e gjithë politika shqiptare. Sepse për herë të parë, të paktën me sa mbaj mend unë gjatë këtyre viteve, ne po i vëmë një pikpyetje shumë të madhe këtyre përpjekjeve tona për të ngjitur nga një hap më lart në të shkallaren tonë drejt Europës. Frikën nuk e fshes si për datën 18 qershor edhe për ditët e tjera në vijim. Sikur çdo gjë të shkojë në provën finale, kur secila palë të dojë që t'i jap tjetrës leksionin e forcës. Pra majoranca të shkojë në zgjedhje në datën 18 qershor, Partia Demokratike të tentojë të mos i lejojë zgjedhjet të zhvillohen në 18 qershor. Datën 19, unë nuk e di se si do të jetë dita dhe si do të gdhihet apo si do të ngryhet data 18 për gjithë shqiptarët. Por ajo që di, edhe sikur nesër të instalohet dhe të ngrihet një parlament tjetër, do të jetë fillimi i një shkarje të madhe për Shqipërinë, sepse nuk do të kemi asgjë tjetër të garantuar përveç se një pushtet i cili do të fillojë jo vetëm të hajë veten çdo ditë, por të rronojë një nga një të gjitha ato garanci që sistemi demokratik mundohet i vërë në balans. Çfarë duhej bërë për të dalë nga çadra, tashmë është një mundësi e humbur sipas saj. Kjo është paketa me Kalister. Për mua, refuzimi i asaj marrëveshje ishte një gabë shumë e madhe politike. Sepse nga asnjë marrëveshje nuk do të marrësh dot 100%. E pyetur në forumin e Universitetit Evropian të Tiranës për zgjedhjet brenda partisë dhe një kandidim të mundshëm të saj si kryetare, Majlinda Bregu zgjodhi të përgjigjej në heshtje. Nuk e di se si do të kemi zgjedhje në korrik apo do të kemi zgjedhje në shtator. Nuk është një çështje që ka filluar, por sigurisht që zgjedhje do të ketë në Partinë Demokratike. A do kandidoni ju ishte pyetja. Çadra.